Fotografi të luan kresni që ti kanë kudo. Por nuk janë vetëm këta bokser amator që mendojnë për yllin e boksit botror, është edhe unika si ai që mendon për ta, e madje edhe ka vendosur që të ndihmoj. Antarve të klubit Gollaku të krye qytetit u dërgoj pajisje e mjete që u duen për servitje e gara. Ne kam pru do pajisje shumë të mira, sa i shkojnë një klubit. Këto janë pajisje që hargjohen, mujna me thonë shumë i ca pajisje me dorza, me 7000 boksit, dorza pajisje kostume për boksera, shorce majicë që këtu nuk o kësi kvaliteti. Rekuizitat nuk i soli vet Krasniqi, por afaristi Remzi e Jupi, e që po ashtu po e ndihmon klubin materialisht. Ky tha se përveç ndihmave individuale, edhe institucione duhet të kujdesen më shumë për këta sportist. Bëj ftesë edhe ministrisë edhe kuvendit komunal që vërtet mos të garojnë këta apo mos të stërvisin e përpodrume, por t'ju jepet atje ku kam pas hapsirën e vetë gjithmonë boksi, si që dihet se ka qenë në nivelin matë madhë në ish Jugoslavinë. E kampionja e boksit në Evropë Donjeta Sadiku, që ungrit dhe vazhdon të jetë në këtë klub, pranon se në garat ku merr pjesë, shpesh nuk i ka kushtet njëjtë si rivalet e saj. Falë Luan Krasniqit dhe Eurokosit, cilët na kanë ndihmuar dhe na kanë sjell pajisje treja, besoj që tash nuk kena asnjë mungesë të pajisjeve, na vin vetëm punë dhe suksesit nuk besoj që kanë më mund të dalë. Vlera e pajisjeve që pranoi ky klub kap shifrën e 10.000 eurove.